Ky ishte reagimi i Klement Balilit teksa gjyqtarja e shpallte fajtor. Ka përfunduar seanca e sotme gjyqësore në ngarkim të Klement Balilit, i etikuar si Escobar i Ballkanit. 10 vite burg ka vendosur sot gjykata e krimeve të rënda për Klement Balilin. Në seancë ishte i pranishëm dhe vetë ai si dhe familjarët e tij. Gjatë kohës që gjyqtarja lexonte vendimin që e shpallte atë fajtor për 4 akuzat, Klement Balili nuk ka reaguar në asnjë moment, duke qëndruar në heshtje. E njëjta sjellje është shfaqur nga familjarët, të cilët nuk e kanë kundërshtuar vendimin. Seanca ka kaluar e qetë, ndërkohë as familjarët dhe as avokati Theodori Sollaku nuk kanë pranuar të flasin përpara kamerave.